Ajo që për momentin dihet rreth procesit të vaksinimit anti-Covid në Maqedoninë e Veriut është se pritet donacioni nga vendet fqinje dhe nga Bashkimi Evropian dhe arritja dozave të porositura përmes mekanizmit ndërkombëtar COVAX. Saktësisht nuk dihet sasia dhe kur do të arrijnë vaksinat. Republika e Maqedonisë së Veriut nuk pret vetëm donacione, por me kohë janë bërë të gjitha hapat, procedurat, ka alokuar mjete, ka filluar bisedimet të drejtë për drejta, shfrytëzohen të gjitha instrumentet duke përfshirë edhe mekanizmin COVAX i cili ka qenë i pari në dispozicion. Tashmë janë siguruar 833.000 vaksina për popullat prej 400.000 qytetarë. Në pajtim me planin për distribuim të vaksinave, priten në muajt e parë të vitit 2021. Arsovski theksoi se vazhdojnë bisedime direkte me kompani që prodhojnë vaksina, ndërsa nuk përjashtohet vendi të furnizohet edhe nga 100 milion dozat me të cilat Bashkimi Evropian furnizon vendet e kontinentit dhe jashtë organizatës. Megjithatë, gazetarët insistuan për përgjigje më precize, duke theksuar se Serbia fqinje tashmë ka filluar imunizimin e qytetarëve. Precizën odgovor në vistina vojnë. Për momentin nuk mund të japim më përgjigje të sakt, me gjitha të më konkretisht do të dim në fillim të vitit të arshëm. Me një herë ka reaguar opozitarja VMRO Dopamënej me kritika për Ministrin e Shëndetësisë. Kur pothuajsit të gjithë janë furnizuar me vaksina dhe ka startuar vaksinimi kundër virusit korona, Filipçe nuk di çfarë të bëj. Së pari, tha se vaksina do ketë në fillim të vitit arshëm, që më pas ta ndryshoj deklaratën se kjo do ndodhë në mars. Dje sqaroi si Maqedonia ka qenë treg i vogël, kështu që vaksina do ketë në gjysmën e dytë të vitit 2021. Në lidhje me shkallën e lartë të vdekshmërisë nga COVID-19 në vendin tonë, zëdhënësi i qeverisë theksoi se numri më i madh i pacientëve që e kanë humbur jetën nga virusi deri më tani 2340 kryesisht kanë pasur sëmundje shtesë të zemrës, të veshkëve ose kanë pasur kancer në fazë të përparuar.